Много. О, найм обузи. Ага. Найм. Кто? Ям, кто? О, вести бечим куптан. Он это куптай бутан. О, ма куптан бутан, дай бутан, ты че не стеня. О, найм. Ма мир, брамо смеку, найм. Все, брамо смеку, чахие. Дуэлян манжес, пиш пиес. Па? Më therën bijat. A kajshin? Ju, bijat keshin. O, lo, një, hajden të gjithësh urgent. Ha, qka e urgent? Ty i piper dhe 200-221. Në shpe? Nga rosh. A nga rosh, mirë. Edhe hy pa nërë, kushkova. Ha. Këqyre vlo, shpia të ka bo dinasti. Ha. Unë të është nështë e ka njësë mu puthë, se në dinasti puthë, në puthë të dhe. Po, jo i soba. Jo, vlokë që një pyrde të eria që i kena morë, qëfar pyrde këtu lohën nuk hekurusë në hitë, e në gjithë natë, kësh, një bjena petë, e në gjithë kësh, kur ti ngrishë, kur ti shuhin këjshia. Se këtu bijat e mija i fotografojnë pyrdet, një herë alo pa i ngjit, tani edhe kur ti ngjesin. Ha. Po qam i pona im. Ha. Qam i pona im. Thuje. Ja kish rasa i pyrdet, gjysë metre ma pak pyrdet. Ojo i sholla, pas bëhat në ome, gjysë metre, qka bëhat në ome? Pas sot jam ras gjysë metre, nesër jam ras një metre. Unë po vajtej për ma vunë në em. Po, halo. Se plosa në em. Qe? Po para me ndoje një shpi gjemë budol. E jo. Ja ku motë 3 metra. Ha. Kur kanë shku në shqitore, ajo qika i ka thonë, shqy, po, këtë duhet më bëhë 6 metra, se palohën bambusi që bambusi, mos i një dykunata, pja dhujna këto ansurët folë. E dhe ja u kanë rrasë, jo me pru 3 metra, po 2 metra e gjysë. Ha. E unë për vajtej ma vunë. Po, dhe po. Se me bu me post plone me maru banis. Ha. Imaginoje me lijen komun për dhejës plus 7 katë, katë vinë rrugës i bjenë një katë, bojnë 6 katë. Oh, jetë o jetë poshë në gazetën poshë e 28. A që aty me 28, ti për një? Oh, ishka fruva, brena. Ja, ishë që, po që, hajë që të vjeti, ishë që gruja për gjumit më nxjes. Mirë bëllë që. Po ngëm. Ha. Ka rika që kena përësit kuqe, a i bjena i njërit kuqe. Në ashtat kafta. A ti qaj thash, i bjen be, i bjen o i gru, mësë i kena përësit, kuqe i bjen, a pëtën. Edhe a ki mundësi mësë me bërtit bre gru pak se herët. A ti shma kaj. Shka me ato që e mësu ti mu me të marrë me të mirë. Me ato? Me ato! A shumë jëna? Unë e një dashnure e këm, kjo për mi bën shumë zvrit. Vesh një! Vesh një, o nëjë, të krejtë e kanë ka një, po në zezë e kanë. Apo? Gëmë të një, o nëjë, krejtë e kanë ka një dashni duke në meni, a gje boshi të rënë. O nëjë, ma përdo me t'kallë zhudi qka drejtë. Drejtëve? Shkoj bre jetë anë ilegalitet. Anë ilegalitet, Kosova e lire, pa vorën t'in ilegalitet, hales dhulla. O, njeri ilegalitetit bre shako. Që? Ma? Rruju pi grujës, rruju pi djemëve. Po pëshuajt me dashnore. Kur pëtas me gru një drejk me ongër, me kapir. Po të mëruj për dashnores, po pëshuajt me to. Qa përrata e? O, me shkatë një kur të. A dhe qa përrata e? Ha. E kështë që grujën saron diti, e mu kur gjaqë aty një zmerë në Turki. Një zmerë. Une ju m'hi kredi për me që unë Turki, aja sot kur gjahë një zemë. Kur gjahë heshpa, dhe pa. I thash, kom ju bëtë e dy javë bashkë. E dhe? Kom ju bëtë bashkë të dy javë, mos më ju që unë Turki, po kom ju që unë dhërmin që aty. A një bë njërë bëllë? Edhe une kom e shku me thyë qafën. Ku po shkon me thyë qafën? Po shkaj që aty në TikTok për rri single. Në TikTok? Po, e kësë në TikTok? TikTok e të rasështja ka njëmë nëmë në TikTok. Pse qysh? Se i ka ordo t'i prënori ku konë të piti, qka u kullë, TikTok. Ha? Se ajo është aplikacion i budolve. Po, a? Në të nëjë posture. Në të nëjë posture. Ladikos application, ta qëtë. Më njëra. Ladikos. Po do më plasëm dhe grotë martu me qëtë që, në TikTok live.
Djem mirë dita, a ini mirë, që au bëni, më falni se pe mushi do uj, edhe me ta kësu i midisi, me ta qitë. O, Noem! O, Noem! Ja blejna u nozën dhe adit Kirin ma qtrej diamanta ustanin Orën u leksën dhe pushin me ke plajji Kit një kompleks zemër për ti zbët nami Sa ka malë, sa ka malë Në Amerike kënela Në lullis, në lullis O do t'ja blejna Sa ka malë, sa ka malë Na sweet coffee